Miqtë të nderuar, zonja e Zotrin, përshëndetje, ju përshëndes nga studio e emisionit Imazh. Flasim sot për një zhvillim shumë interesant që ka të bëj me zgjedhjet e fundit që ndodhen në Maltezi. Do të kemi një intervistë ekskluzive, mbase me shqiptarin më të përfolur të ditëve të fundit për atë çfarë ka thënë dhe çfarë pritet të bëjë. Mbi gjitha, zoti Dritan Abazović që ka dhe Chelsin për ta bërë qeverinë e re në Maltezi. Shumë detaje dhe shumë reagime që janë bërë për të. Do të flasim në këtë intervistë ekskluzive, zotin Abazović që kam në lidhje të drejt për drejt në Skype. Përshëndetje, zoti Abazović. Përshëndetje Kemal Izi. Faleminderit shumë për mundësinë që të bisedojmë bashkë edhe në këtë formë, e thash edhe në hyrjet e emisionit, mbasi jeni shqiptari më i përfolur i këtyre ditëve nga e diela e këndej. Sigurisht keni shumë presion, sepse prit që të formohet qeveria re, keni Chelsin për ta bërë qeverinë e re në Maltezi. Si është situata aktualisht në Maltezi rreth negociatave për formimin e qeverisë së re? Ati nisi, na kena besu dallim prej ndoshta edhe kërkush në shtet nuk ka besu se mundena me ndryshu diçka pasi që Gjukanoviqi ka qenë 30 vjet në pushtet dhe ka kriju një shtet cili është gjysmë privat dhe çdo kush ka qenë nuk ka pas fort besë se mundet martëri ke një ndryshim. Na kena besu më gjatë. Na kena qenë dedikumon të arrisim suksesin edhe kena arrit suksesin. Dhe më thanë koalicionin cilin e përfaqësoj edhe vetë ka marrë 4 deputet edhe ata 4 deputet janë në këtë moment ashtu janë dalë letrat kingmaker të qeverisë të re. Në këtë moment në Malzi nuk ka një shumë tensione sa krijohet në rejon. Mendoj se shumë më tepër janë befasu njerëz në rejon, në Kosovë, në Shqipëri, në Bosnë, në Serbi, se sa janë shqetësu njerëz në Maltezi. E vërtetë se ka pas disa incidente, e vërtetë se ka pas disa ikonografie, disa gjëra të cilat nuk janë imanente asesi politikës cilën e prezantojnë vetë, por a dini se mas 30 vjet kur ndrohet pushteti në shtet cili nuk ishte demokratik, nuk mundena me prit se çdo gjatë të paket me aplauze e me qirinj e me lule. Ja nuk ish reale, na nuk jena Norvegji, na nuk jena shtet cili ka një tradicion të madh demokratik. Na jena shtet cili nuk ka mujt, jena qenë i vetë një shtet në Evropë deri para 3 ditëve si kur në historinë e vetë në zgjedhje nuk ka ndru kur gja. Kur në histori, ja 30 vjet e fundit, për në histori, edhe e pari ishe logjikshme se disa emocione negative, cilat ka qenë përshtypuna në njerëz, cilat gjithmonë vetin e kanë nisi humës, edhe ana tjetër si gjithmonë vetin e kanë nisi fitues. Tash pak ish ba një disbalans edhe një situatë cilat është pare e pritur. Zoti Abazović, ju po thoni që më shumë po jepet publicitet dhe shqetësime këtyre ngjarjeve dhe këtyre zhvillimeve të Malitzin, Shqipëri, në Kosovë, por mbasi kjo për shkak të personalitetit tuaj, sepse në disa raste keni tenguar edhe kontroversë, një deklaratë juaja për prindrit e Skënderbeut dhe Skënderbeut bëri që të ketë shumë reagime, ju e dhat shpjegimin tuaj sepse ndodhi ajo, por me që jemi në këtë intervistë, e keni menduar ashtu sikur e keni thënë herën e parë në intervistë apo shpjegimi ka qenë ai për çfarë ju mendoni? Aja ka qenë diçka qasharake, unë e kuptojnë se njerëz me zi presin me nap dhe një kritik. Ata, dhe me thanë, aja ka qenë një emision cili ka qenë jo serios edhe ka qenë fare jashtë kontekstit. Dhe me thanë atë që kam dash me ba une, ka qenë me ba lojnë me gazetarin cili përgjithë se cilin gja ka thanë se ka për ardhin sërbe. Dhe me thanë, aja ka qenë një lojnë, nuk e kuptojnë se njerëz janë shumë emocionuar me disa çështje. Por nuk e marrë atë me një farë seriozitetit, a është diçka pare nuk mundën a çështjet serioze mi trajtu në për gjana cilat nuk janë serioze. Mirë, a e pranuat ju lojën e gazetarit sërb apo ratë në Grackën e tin këtë rast, zoti Abazović? Ja, unë kam dash me ba lojë me te, ja ka dal keq. Unë kam dash me ba lojë me te, unë kam kërku falje për njerëz që kanë pas një kuptim e kanë kuptu në mënyrë të gabumur në gjaz, as nuk e kam mendu, ashtu edhe nuk kam mendu se ka medalë ashtu, por nejse, qa me batesh, aja ishtë diçka e kalumon edhe e si ma gjatë. Nuk kam unë asnjë farë, si me thanë, mendimit negativ për herojet kombëtare dhe
fare është diçka e jo logjikshme me mu adresua të gjana. A është diçka fare e jo logjikshme. Unë e mundohem si edhe kombin i vetë edhe politikën i vetë të prezentoj në mënyrë sa më të mirë, sa më të lefshme, të promovojmë vlera të reja, të promovojmë vlera evropiane, sa jam mundësi, edhe mendoj se edhe kjo që ka ndodhur në të zgjedhje tregen se dikush atë e identifiken si pozitiv. Pra, duhem me qetë A ju ka hendikepuar ajo në raport me bashkëvendasit tuaj, bashkombasit tuaj, zoti Abazović, edhe pse ju po thoni që ka qenë lojë? Nuk ka pas probleme me bashkëvendasit. Unë po ju them, juve gjanat ndoshta në Kosovë ose në Shqipëri ju duken pak ndryshe. Asnjë farë kur s'kam pas asnjë farë problemit me bashkëvendasit, me cilat bashkëvendasit. Kur cili bashkëvendas ka amrit të bëhet kryetare një partisë parlamentare qytetare në Malzi pos me herë. Ish shqiptar. Cili ka amrit? Historinë e këtij shteti. Na duhen pak tjetër, nuk mundena me mendime 90-tave edhe me gjana anakrone me ecë përpara. Unë nuk mendoj se isha e gjë mirë as për Kosovë, as për Shqipëri, as për Malzi, as për Kosovë, as për Serbi. Na duhen me promovu vlera të reja, nuk mundena mu sjell rreth çështjeve të cilat janë, na jena shumë probleme, si më thanë, në teren, hapësira kena shumë probleme ekonomike, sociale, po na mund krit, po na mund bë ke shekulli 21, 2020. Na flasim për ndryshim pushtetit Malzi. 2020. Mirë, ju po flisni për ndryshim pushtetesh, unë besoj që i ke lexuar lajmet të gjitha mediave që qarkullojnë jo vetëm në Shqipërinë, Kosovë, por Malzinë, Serbi e gjithandej. Ka etiketime ndaj jush, zoti Abazović, edhe për deklaratën që keni dhënë edhe për shpjegimin, edhe për atë që jeni njeriu që mbase, në qoftë se përdorni Chelsea si që keni menduar, mund të ktheni edhe pro-serbët në pushtet, por mund të bëni edhe diçka tjetër me Xhukanovicin. Për këtë po pyesin sepse ka shumë dilema, ka etiketime ndaj jush dhe orientimi juaj sakt, cili është tash në gjithë këtë çfarë po ndodh? Orientimi jem zotni gjithmonë ka qenë i njëjtë edhe nuk ka kur fare problemit për asnjë popull pakist, as për problem, as ka kërkush në rajon, vetëm njerëz mundën me qenë të relaksumur. Domethënë, politika jon ka qenë shumë e qartë, shumë e qartë. S'ka kush ken më qartë. Nuk ka lonjë dhe nuk ka asnjë farë diskutim rreth çështjeve sa i taken shtetit e Malit Zi edhe intereseve nacionale. 2. Nuk ka ndryshim politikës të jashtme, cilën deri tani e ka promovu Mali Zi. 3. Të gjithë duhen me qenë dedikumon me ba integrimet evropiane sa më shpejt me luftu korrupsionin. Edhe 4. Me kriju kushte si në zgjedhje tjera të kene zgjedhje të tjera me reforma cilat duhen tamam mu përcaktu. Edhe këta duhet mi pru qeveria me eksperta e pa politikanë. Nëse na kene qenë shumë qartë edhe shumë ferm. Nëse kja ishte pranueshme për opozit, mirë se vijë. Nëse nuk ishte pranueshme, na jena 4 deputet, ta në tjertë janë 77 deputet, e të bajnë kombinatorikën si të mënojnë vetë. Por unë jam shumë i knaqën se këtë që kena promovu na, deri tani, ta njerëz prej opozite e kanë pranu edhe kanë thanë se ishtë diçka që ka ishtë reale si një koncept të përfundohet tranzicioni. Edhe dënë si me thanë njerëz, edhe prej Kosove, edhe prej Shqipërisë, edhe prej Bosne, super, bravo, keni ecë një hap për para, se ka njerëz cilat të rritesh se s'kanë pas qef mi diskutu të çështjet, sidomos të çështjet që të kanë politike të jashtme. Kanë ardhur platformë të juj, janë me shku platformë tyne, pa ata në platformë tonë, ta tesh, jasulme. Nëne nuk i shaf ata gjasi shumë serioze, a dini, pa marë parasysh si ka sulme, si ka komente, si ka analiste ndryshme, nuk i shaf si serioze. E shaf vetëm si një tendencë të mbrohet Xhukanovici. Vetëm një tendencë të mbrohet Xhukanovici edhe pushtetit ti. Ta në tensione cilat griten vetëm të mbrohet pushtetit. A keni ju me logjik me ngrit tensionen të kush shpjetus? Mirë, po a është në anën tjetër dhe Zoti Abazović, a është në anën tjetër dhe tendenca që të fuqizohet Beogradi zyrtar me elemente vetë që i ka në Maltezi me ata që fituan një numër relativisht madh votash kësaj herë atje?
E vërtet, pa kush ish fajtor si ka fitu ata numër të madh votave? A ish Dritana Bazi? Fajtori ish regjimi i cili i ka majtë të popull diskriminues tan kokën. Edhe frustracionet e tyre janë ngrit për një ateist rrite djathta. Edhe çdo gjë që ka ndodhur negativ, njerëz duan me ja dediku pushtetit 30 vjeçar. Unë zotni nuk kam qenë pushtet. Unë nuk kam qenë pushtet. Nuk mund me qenë përgjegjës për gjana se këtu njerëz nuk jetojnë mirë, se këtu njerëz janë ende në një pjesë të nacionalizëm, se këtu njerëz një vetin diskriminues. Domethënë nuk mund me qenë përgjegjës. Unë mundohem i thua të gjana, me një kaq fuqi sa kam. Përgjegjësia shken ke ata persona si për 30 vjet nuk kanë arritur me bani një shtet fishëm edhe një shtet stabil, edhe një shtet ku e djathtas kishte qenë një kaq e fortë. A ka këtë çka keni thënë vetë përgjigjem se ndoshta ishte rëndësi, a ka influencë prej shteteve të tjera, prej superfuqive tjera? Siguro ka, pa na jena shtet 600.000 banosh. Ju keni influenca në për shtete të cilat kanë ka 20 milion njerëz, keni influencë rusëve, amerikanëve, Bashkimit Evropian. Ai shpare diçka në jetë gjeopolitike, ai është diçka ekzistuese, nuk mundena mika të xhanave. Por gjithashtu, na nuk mundena një keq ekspresor jam i kuptu. Mundena në zgjedhje, cilat i ka organizuar Gjukanovici, në zgjedhje cilat i ka organizuar vetë, në kushte cilat i ka organizuar vetë, cilat janë katastrofale, shumica malit zi ka dediku të dërgohet ai person. Ja ishte fakt. Shumica njerëzve ka votu si ai mu lërgu nga pushteti. Edhe në punën e tesh me kundër vullnetit shumicës popullit, cila mendojnë se ishte shumë madhe se sa tregoi mandat. Mandatet kanë treguar diçka, por unë mendoj se njerëz që jetojnë ndryshim malti, ai është numër ekstrem më i madh sa ishte numri i mandatit. Zotja Bazović, në bazë saj çfarë po thoni, po e përjashtoni çdo mundësi bashkëpunimi me Gjukanovicin edhe në asaj pranon që ju t'jeni kryeministër i Malit Zi? Normalisht se e përjashtojnë, por i ftoj deputet, edhe njerëz cilat e kanë përkrahate, edhe njerëz cilat janë të afërt politikës Gjukanovicit, si në këtë moment, cili është vendimmarrës për shtet, të mbështesin koalicionin e jonë. Sa në të njëm vedin fuqishëm, vend si na sëlmojnë, të mbështesin edhe mu personalisht, edhe koalicionin si në reprezentent. Aja ka me qenë të napin edhe mu, edhe koalicionit fuqi, si me tjerën ka opozita të nike në sa ma të fort, edhe të vendime sa ma të mirë. Aja ishte politikë shtetënore, e sa i të kënë Gjukanovicit, aja ishte kalupuna, unë nuk du me haqu fjallë. Ai është e kalupna politikës, ka kry puna. Megjithatë, keni marrë një ftesë nga ai, zotja Bazović, që mundësisht bisedoni për të formuar qeverinë e re. Do t'i përgjigjeni ftesës së tij? Nuk ka marrë asnjë farë ftese, edhe as nuk e pres, nuk ka marrë sa jam i qartë me ju, nuk ka marrë, as nuk e pres. Thjesht, unë mendoj se ai është punë e krymur sa i ta kenë ati personalisht edhe politikës cilën e ka përfaqësu. A do të rehabilitohet aja parti, si është rehabilitu HDZ-a në Kroaci, apo SPS-i në Sërbi, pas një kohë me njerëz tjerë, me kryetar tri, me diçka do të rehabilitohet, na jena shumë të gatshëm, jeta politike nuk ka me maru nesër. Jeta politike ka me vazhdu edhe për 2 vite, 3 vite, 5 vite, pastaj me Dritanin, pa me dikën tjetër. Aja nuk të me thanë se nuk mundën me gjithë, por një periud ata gjendë të kalojnë në opozit, edhe aty nuk ka dilemë. Edhe shumica prej tyne duhen me dalë para organeve shtetënore me na përgjegjësi për gjanat cilat i kanë ba në të 30 vite. Se na tjena kalejsh me fol me imazhe cilat prezentohen prej Kosovës, prej disa analisteve prej Kosovës, ose prej Shqipërisë, ose prej Bosnës, se ai është burr shteti gjana. Ai është njeri cili për shkak të cilit ka nik tan pakicet. Sa ishte e shtrejnë pyetjen për opinionin e juaj, të më tregojnë dikush sa njerëz kanë ik puna opozitës pro-sërbe prej trevave shqiptare e sa pi politikës Gjukanovicit. Tregoj kush ka ik, kush ka çu, domethënë kush ka marrë veligjet edhe ka shkuar në shtetet e bashkuara apo në Zvicër apo në Luksemburg,
prej pakicave puna opozitës e kush ka shku puna politikës dëmshme e diskriminuese cila të 30 vite e ban regjimi Gjukanovićit. Aja ishtë pyetje për njerëz si Azem Vllasi edhe njerëz tjerë që provojnë për krah prej Kosove, e siguro ka ndonjë interes financiar i tij. Zoti Abazović, lutem, zoti Vllasi ju ka kërkuar juve që të mos bashkëpunoni me partitë pro-serbe, sepse vështirë sipas tij është që ti besohet Krivokapiçit dhe Beçiçit, sepse i dim ata as nuk e kanë iden ose s'mund ta pranojnë Kosovën shtet dhe formalisht në një bashkëpunim të tillë nëse kushti i tyre është që Kosova të mos njihet si shtet. A mund të keni bashkëpunim me ta ju, zoti Abazović? Unë e kam vënë kushtin sa i takon Kosovës edhe ju duani me qenë të relaksuar edhe ata kanë pranuar. Aty nuk ka, ai është çështje e krymur, nuk ka diskutim. Azem Vllasi, për mendim tem, versimet e tia janë katastrofale, ofenduese edhe antidemokratike. Pse? Edhe mu vjen keq si e ka pru vetin ma dordite, mu ba vetëm një vegull e vogël e regjimit kriminal të Podgoricës. Unë tash kërkesë para paraqitjes si mundëm i ba to, vjen keq si me tanët eksperiencë dhe me tanët vite bahet një vegull e vogël e regjimit kriminal të Podgoricës. Ju thoni që zoti Vllasi për interesa financiare po e bën këtë çfarë ka thënë? Nuk ka logjik tjetër. Logjik tjetër unë nuk mund me gjetë. Unë nuk mund me gjetë me sulmu të vetën parti qytetare në opozitë. Ai nuk e ka sulmu vetëm mas zgjedhjeve, pa para zgjedhjeve. E a dini kush e ka sulmu ma shumë në gjatë gjithë fushatës? PS-ja Gjukanovićit. Një këtë njeri me cilin jeni të vetëmën parti qytetare evropiane në opozitë, ata e kanë sulmu ditë për ditë. To je ditë se na nuk jena parti as anti-shtetnore, as si na ka kontakte me shtete tjerë, as si na ka mbështetje financiare gjana, edhe atë nuk mund mi tregu me as një par logjik tjetër, ose me logjik se bahet vegull e një regjimit kriminal. A banë atë për pare, apo ka bindje cilat janë absurde, diçka me thanë, për zotis diçka me thanë, për atë arsye nuk kam qef ma të me haxhu fjalë për zotin Vllasi, sa i takon mu personalisht, unë kam një respekt për atë që ka ba në histori, këtë që ka patesh duhet me pas marrë edhe thjesht një kaq përfundet. Zoti Abazović, a ju besoni ju deklarimeve që ju apin partitë pro-serbe në Maltë zinë që ose bashkëpunoni me to? A ju besoni, sinqerisht, a ju besoni që projektin të cilin mund të dakordoheni, mund të aqoni për para? Unë i besen vejdit edhe kolegëve të vetë. Në politik nuk kam nevojë të bëj një farë bese s'di se çfarit me njerëz që të prezantojnë parti tjera. Atë çka mundena me ba ishte me ba marrëveshje. Mundena gjanat mi qitë publikisht, si i kena qitë, mundena me ba marrëveshje, mundena me nënshkru. Kush nuk i përmbahet marrëveshjes, pare ishtë legjitime, s'ka mi pas për krakje në jonë, edhe pik. Pare ishtë tjeshtë, a ishtë gjatë, ka ishtë dorë tonë, si dojë mu sjellë tjerë, a ishtë për tjerë. Unë e thëmë të te, ka ishtë në dorë tonë, edhe në dorë koalicionit cilin e përfajsen të. Pra, mu më vjen mirë, kur t'i kush, cilat kush ka dash të vunë në nëshkrim të disa gjana sa i të ken politikës regionale apo janë gati të vu. Në mëndej se a ishtë një hap parë, në mëndej se ishtë një hap mrapë, në mëndej se ishtë një hap për para. Dyta gjatë, si në duoni mi ku, na nuk e në nru shtetë korë. Aja ishtë problemi, na nuk mundën në me folë, na nuk jena Norvegjin, nuk mundën në me folë për bashkimin e partive që t'i ka programet të aferta, se na e kjena një diktatore këna pasë për shtetë 30 vjetë. Kuptoni, nuk ishtë qeshtja si në Kosovë, nuk ishtë qeshtja si Sëbi, ishtë qeshtja, tu si struktur, tu ishtë dasht tja rotla demokratike, ishtë dasht mu nisë, mu tollu. Një heri shotollu, ka mu rotollu prep, ka me thanë, kështë këtë momentin ka letrës, herës tjetër ka me qenë dryshe, 5 vjetë ka me qenë dryshe, na veç kena qenë me jakty soveranitetin, me qenë qytetari sovran, me pesu se njerës ka një mundësin zgjidhje me nru diçka.
edhe na gja kena rrit, edhe ai është gjatë historike. Shtokush ka thënë, nuk keni shans, ka jeni të ju mundu, pare pa lidhje jeni të folë, kërkush mundet me ku Gjukanovićit. Ai i blen tanë, ai i korten tanë, ju s'keni shans. Unë e kam besu më gja, edhe kolegët e mi kanë besu më gja, edhe na kena rrit të gja. Edhe unë këtë besë, kam qërë me a transmitua dhe njerëzve në Kosovë, edhe ata munden me ndru, edhe njerëzve në Shqipni, edhe njerëzve në Busë. Da me tha, nuk ishtë kërkush një që i fuqishëm si s'mundet të mujtë. Vetë duhet me pas besë, duhet me pas fjallë, edhe duhet të ecë drejtimin të Zoti Abazović, ju po thoni që partitë tjera në opozit që fituat zgjedhjet kësaj here, janë pajtuar me atë çfarë keni thënë ju që nuk bën të diskutohet çështja e njohjes së Kosovës. Është kjo e sigurt nga zoti Krivokapić dhe Bečić? Unë një tesh jam përgjegjës po sa pa përsëris. Ata atë gja e kanë deklaru. Nase i rrinj fjallës, ka i mi pas për krahjen e jonë në formimin e qeverisë ekspert. Nase nuk i rrinj fjallës, na ma nuk e në me qenë pjesë e asaj shumit. Pik. Me thanë, nuk mundon e me thanë tesh, na tanë marveshjet që ka kanë nollë dhe njëherë botën politike janë marveshjet cilat janë nëshkru. Na ala nuk e kanë nëshkru marveshjet, ala as nuk e kanë pa, duane me këllë edhe personalisht kush ka një thjeq qeverinë ka shumë gjana. Por, për atë që ka thilën e na duane mu thilë marveshje, na nuk mune me kyë në zemër zotris Krivokapić apo të kujtjet. A prit një atë gjapi me, na jena të i luftu njërës cilat kanë marrë pjesë në 90-të, tesh kanë folë me fillu me fillojt e pa fillën lufta. Pa ne i kena mujt njërës cilat janë luftë. Garnitura Gjukanovićit ka marrë pjesë në luftë. Ka marrë pjesë në luftë Dubrovnik, ka marrë pjesë në luftë Bosën, ka marrë pjesë në luftë në Kosovë. Kush tjetër ka marrë? A ka marrë Britani me 30 vjetë? Si mundë dikush me nuk të gjatë? Na jene të e mujtë garniturën e luftës. Garniturën në 90-ave në 2020 e këna mujtë. Po, është një gjë tjetër, zoti Abazović, sepse edhe vetë mundë në mu lidhë me marrëveshje. Zoti Abazović, edhe ideologjikisht, edhe konceptualisht keni dallimet të mëdha me ata që potencialisht nesër mund të bëni koalicion, janë parti ultranacionaliste tradicionale serbe. Këtë si mund të thyni? Për këtë çështje po flas, për këtë besim po flas. Disa janë, ma se bani ta në opozitën e shto. Fola për dy emrat përveçën që përfaqësojnë një numër ma votash. Me thanë, aty ishtë një shoku im me cilin kena qenë koalicion në zgjedhje lokale, me thanë përfaqësuesi i demokratëve, Aleksa Beçi, cilin nuk e ku theq, partinë cile ishte djatë. Ajo u theq një parti cile ishte paka shumë qytetare, ishte në pare në regull të alën prej fronti cili realisht ishte maj fort. Fronti ka shumë elemente brenda veti, ka shumë parti, ka disa parti që nuk janë radikale, ka dhe disa parti cilat janë radikale. Por atë që ka jam unë të ju spjegu juve, e që ka ju s'doni me pranu, e s'pa thëm ju personalisht, por që ka rejoni s'do me pranu, ishtë që shumica popullit, mali zi, qytetarve, ka votu mundru diçka, ka votu ndryshime, nuk ka votu të met diçka e njajë. E na nuk mundën a me shku kundër vullnetit popullit. Aja nuk ishtë e logjikshme. Çka mundën a na me ba? Ishtë me vu kushte. Dhe ne i kena vu kushtet. Edhe kushtet cilet kena vu janë shumë parimtare, janë shtetëpore, edhe janë në favor, edhe politikave cilet vinë prej shteteve të rejonë. Kje ishtë ka kena mujtë na me ba, kje ishtë pa në realitet. Edhe ne i ftoj, edhe elitën politike në Kosovë. Na mbështesi, moralisht na mbështesi, tonë, okej, rini parimeve, na do në me ju përkrak një nëjë parimeve. A ju ka kontaktu? Me mujtë pak me ngritë dhe me thanë, fuqinë e jonë, e ja me thanë, doni me pru qëtnik, ose doni me pru politikën pro-sërben. Me që pa ma përmende këte fjallin qëtnik, po e them kushtimisht, qëtniku shqiptar, një farë novke që e pashë dhe shpjegimin për këtë. Qfarë thot kjo? Në qfarë asocion kjo, zoti Abbas? A dini kush e ka qitë këtë qëtniku shqiptar? Kushteti. Dhe me thanë, ja opozita. Ja këta si e kajnë belatafër të ideologi. Pa ta prej pushtetit, prej policisë. Ta e kanë qitë. Nuk ka lidhje, njështë e kanë pranu atë si një lonjë, unë e tesh vjen mirë,
kur në për Podgorica apo në për qytete të tjerë i has njerëz që i përkasin, domethënë, cilat janë alazes apo sërb, edhe ata thonë edhe unë jam çetnik shqiptar, domethënë identifikohet me mua. Çetniku shqiptar në këtë zgjidhje ka qenë si një sinonim për njerëz që luftojnë kundër korrupsionit dhe kundër kriminalëve që janë pushtet. Dasi ishte ajo çetnik shqiptar të tjerë mes çetnik shqiptar. Në fakt, shumë vite më përpara keni nisur publikisht betejën kundër Xhukanovicit, më kujtohet një fjalim juaj në Kuvendin e Republikës së Malëtezisë në Podgoricë që u përhap gjithandej dhe u bë lajm gjithandej dhe tash sikur i keni mbyll të gjitha mundësitë të bashkëpunimit me të, por në qoftë se plotësojnë kushtet e juaja, kriteret e juaja për të bërë një qeveri ekspertësh, a është kusht që ju t'jeni kryeministër, zoti Abazović? Nuk është kusht, pasi që unë vetë kam thënë se nuk duhet të kemi politikan në qeveri, atë e kam thënë unë, nuk pa thëmë se ishtë pjesë e marrëveshjes, atë e kam napë si propozim, politikan të rrinë në Parlamentin e Malëzi në këtë periodin e tranzicionit. Por jam i gatshëm për sakrificë. Na kena bisedu preliminar, nuk kena marrë vesh kur gja sa i taken posteve, edhe nëse ka i mugjet disa politikan në qeveri, unë jam i gatshëm me pas sakrificë. Deri tash kam pas sakrificë shumë. Këtë period ka qenë më i zorshëm në jetën politike, këtë moment kam presione jashtëzakonshme, edhe mendoj se çdo gjë që ka marrë pastaj ka më qenë më lehtë për mua. Unë kur nuk i kam i sfidave, nuk jam tujt asnjë edhe për ata çështje që i keni përmendur ju, a keni sulme, a keni pas sulme për komunitetit, kam pas sulme gjithmonë, por kam pas gjithmonë edhe respekt. Njerëz të dinj se deri tash kam punuar fare me bindje drejta edhe fare të drejtë. Shumë vetë gjë nuk e kanë për krah, nuk ka problem, unë jam mirënjohës i gjithëve. Unë jam mirënjohës i gjithëve edhe atyne si kritikojnë, edhe ata më napin një fuqi. Por nuk du me kushte cilat janë abnormale, nuk du me vu kushte personale, nuk ishtë çështja me promovu një vlerë të re e ma avon mu sjell në mënyrë partisë militante. Me thanë, nëse na kena me pas, na dona, da me thanë, ku më interesën, vetëm drejtimi i qeverisë të re. Edhe unë e mendoj se ai drejtim duhet me qenë në drejtim Bashkimit Evropian, luftës kundër korrupsionit, promovimit një politikës të re, edhe politikës që të patë me sjell janë atyra për të. Deri sa ishte ashtu, jam i gatshëm me bashkë me përkrahët të politike. Nëse dikush ka me të viju të saj, unë do të përhiqem edhe ata nuk kajmi pas përkrahje në jonë. Isej ashtu ishte edhe nëse lideri ke formimi i qeverisë. Pra, të përfundej, nëse mund me napë kontribut, nëse dikush e vlerësen mund me napë kontribut, i vendit kryeministrit, se për një vendit tjetër jam i gatshëm sakrificë. Por vetëm nëse akordohen ose ta parimet që të jenë magjistrata, të jenë autostrada e partnerisë. Zoti Abazović, këto për cilat ju jeni marrë vesh në parim me partnerët potencial të ardhshëm për formimin e qeverisë, mund në bazë të disponimit aktual të shkruan edhe në letër? Absolutisht. Nëse vjen deri ke nuk kam qef me shti dhe një pesimizëm, por na ende na e kena arrit vetëm e kena pas vetëm një deklarat për bashkë deri tash. Tash duhet me hyj me bisedu rreth detajesh. E di se njerëz presin si çdo gjë të bëhet shpejt, por s'ka kalu 4 ditë që se kanë marrë zgjedhje. Shtete shumë demokratike ka njëherë duhet 1 muaj, 2 muaj, mu formu qeveria, 3 muaj. Dhe me thanë, nuk mundena, nuk ishtë momenti ku duhet të bëhet diçka shpejt. Kje ishtë momenti ku duhet diçka të bëhet mirë. Duhet çdo gjë me menu mirë, duhet me qenë i gatshëm, pare i përgatitur, edhe atë çka ta mendon, nëse në një moment dakordohena, absolutisht duhet t'i vënë në letër si të kemi shumë qartë se çka janë obligimet e jona në të ardhmen. Nëse dakordohena, rregull, nëse nuk dakordohena, kur ekzistojnë edhe opsione tjera, duhet të sërtin e gjanave mikë. Ar nuk mund të shkatit më zgjedhjeve, sa të shenjtë në tinen kanë qenë zgjedhjet, dhe ju thanë kush ka me qenë kryeministër, edhe aje në marrë vesh kush ka me qenë ministri policisë. Jo, e bëra pyetjen pak më ndryshe, nëse ato në parim ka disponim që të shkruan edhe në letër, mos ka ndryshuar diçka rrugës, por nuk dine se do të mund të hiqej forca e pushtetit e Xhukanovicit në Maltezi, duke qenë se ai ka dhe 3 vjet mandat nëse nuk gabohem si presidenti i Republikës. Kjo çfarë mund të jetë
në zhvillimet të ardhshme. Gja, nase vjen deri ke formimi I qeverisë tre, atëherë pare ishte parëndësishme se ai ishte kryetar shtetit. Me pas moral politik, ai u kishe lërgu, kishe nap dorëheqje. Nase nuk e bën atë punë, nuk kishe se probleme. Kena pasur çështje në Maqedoni, asnjë farë problemi, se nuk e shoh asnjë farë problemi. Kryesori ishte si ai politikisht ishte e kaluar në atë. Domethënë atë si formalisht ka me met kryetar shtetit, ma tepër ka me qenë në çmuse për te, se sa neve se diçka ka me na pengu, neve s'na pengen askush. Zotja Bazović, pash edhe shumë reagime, sepse pati shumë deklarime edhe për ikonografit, por për ato çfarë ka ndodhur në Pljevlje, disa shenzime nacionaliste sërbe atje, pash edhe një reagim të komunitetit musliman atje, jetojnë shumë komunitete. Për këtë çfarë do të thoni, sepse nuk ishte pamje e mira e çfarë pam? Ja, se si pamje e mira, ishte diçka katastrofale. Unë kam marrë pjesë në Plevla, kam shku me njëherë masi kanë ndodhur incidentet, kam lutë edhe kolegë tjerë, pa marrë parasysh marrëdhëniet e jonë politike, si shkojnë në Plevla, dhe kanë qenë edhe do lider tjerë, por tanë kanë bërë thirrje si ata gjanët të nalen. Vetëm një informat duhet për opinionin e ju të dini se edhe dora policisë në ta gjana që kanë ollin nuk ishte pa pamshme. Se si shë mujtë në një Plevla cili ishte qytet I vogël, është 2-3 ditë mas në mujtë me gjithë kush shkruan grafite apo kush ofenden diken apo kush thënë dhe një xham e mu paraqit 15 inspektora policisë në moment kur vi une në Plevla. Thanë, unë e mendoj se policia Mali Zi I mbron ata gjithë se ka qef me çu tensioni. Kam ftu publikisht drejtorin e policisë, një me nap deklarat, e 2 me marrë masa si ata gjana mas penodh. Pa marrë parasysh kush I ban. Unë e di se në opozit ka shumë njerëz si janë të lotë, edhe cilët ala jetojnë në 90. Edhe atë nuk e bam një ekskludim me asaj gjatë. Por ishte pa mujton si kërkosh prej shtetit, dhe me thamë prej institucioneve shtetore, nuk në me marrë masa të shdytrit. I vetmi ku I konvenojnë tensionit në këtë moment ishtë ku shteti I ka humbë gjithë. Ata dojnë tensione. Njerës cilat kanë mujtë, ta nuk dojnë tensione, ata dojnë më formu qeveria. Me thanë, vetëm ta kena, mas ta shiko vetëm një anshme, se janë ata parole pro-sërbe, anti-pakica, gjana, nuk ka nevojë me pas kërkush prik pakicave, nuk ka nevojë kërkush me pa na jena shtet multikultural, ka probleme, ka frustrime, ka emocione negative, 30 vjet njerëz janë një si pitkus ose si humsa, nuk isha ja kallej fare mu përjetu, por jam pasam ignacion, një mënyrë jam ignacion, se çdo kush ka një rëndësi politike ritesh ka ba I ftesë publike si mas tjetë promovime, mas tjetë as ikonografi që mund të qenë ofenduse, edhe populli të rrinë të festojnë shpi, janë e për rruga. Dhe me thënë nëse dikush ishtë I knaqër për rezultat me diçka, duhet me festu shpi, janë rrugë. Nuk ishtë kjo moment me festu rrugë. Të në me festu, nëse kena në rritë, pa të që rezultat për këtë popull. Atjerë duhet me festu. E jasë për shkak të situatës që jemi mirë do të ishte që të festoj në shtëpi jo në rrugë, por pati shumë ikonografi nacionaliste edhe ditën kur opozita fitoi zgjedhjet, zotja Bazović. Ajo pamje për ju çfarë thot? Aja, s'mund me, dhe me thanë, na e kena pas festimin e vetë në headquarters tonë, një këto në urë edhe ai ka qenë fare me një dignitet edhe shumë I bukur, edhe në pas e saj unë kam kërku për njerëzve tanë me shku shpi edhe tanë kanë shku shpi. Unë nuk mund me qenë përgjegjës për njerëz tjerë edhe për parti tjerë. A I ishtë një. E dyta gjatë, çdo kush duhet mi pranu, se në këtë shtet, post malazez, edhe post shqiptarë, edhe post bosnjakëve, jetojnë edhe sërbë. Tanë, mas ta kena atë dilemë, tanë, gjithë se cili komunitet duhet të pas drejtat e veta, duhet të pas mundësit e veta. Ne vetëm kërkejnë, mas të ketë provokime, mas të ketë ka ishë negative, mas të ketë diçka ka nuk ishë korekte, mas të ketë pendime dhe I tjerve, mas të ketë pënçkime dhe I tjere, revanshizëm, ta janë gjanë atë në gjithë me qenë përgjegjës. Në nga puna 2-3 vetëve cilat janë si ba një incident, mi I hef një pamje negative në ta në shtetë. Kur kanë mujtë partit shqiptare në tosë,
Ata kanë festu edhe me flamura UÇK. Me thanë, edhe atjerë kanë qenë, janë idhnu Malezes dhe janë idhnu së. Dhe kanë kërku edhe prej meje me reagu, shikoje që kanë ullën. E kona mi pranu se njështë cilët ne i vetin disciplinu, por një moment ka i nevojë për një miqit, një frustrim të vetit. Thanë, vetëm tjena pak se na nuk jena përsëris për 10 njerë, nuk jena në Norvegji, nuk jena në Britani të madhe. Tu niveli politikës kure ishë shumë i ullë. Ta me thanë, ku nëllën diçka kështo, ishe logikshme se ta njerës nuk ka i me reagu njësej. Por përgjithsi, që unë ju toj juve personalisht, edhe gjithë njerëzve, vinë malzi edhe të shofin se gjithë se cilë gja ishë fare normal. Po na kërkojnë teste zoti Abazović se për ndryshe shumë kosovarë do të vishin në... Po na kërkojnë... Hajdeni ka një vikend në Urqen, me mu, hajdeni në Podgorica, me pasi situata ishtë fare normale. Normalisht se ka pak tensione se disa njerëz mas 30 viteve ma nuk janë në funksion. 30 vite, 60.000 vetë punojnë në administratën publike. Shumica prej tyne janë integrumon prej anës të pësës dhe me thanë Gjukanovici. Mirë po... Sa njerëz punojnë polici, Po e zëmë që do ta merrni pushtetin zoti Abazović me eksperte, me gjëra çfarë ju i keni ideuar. Sa do mund ta rrënjosni atë çfarë ka instaluar Gjukanović që thon ju me korrupsion, me zhvatje, me gjëra të ngjashme. Sa do të mund ta bëni këtë? Shumë ka me qenë problem. Ju e keni pas edhe pushtetin në Kosovë s'ka mujt pas ndryshimeve me dëru ma tepër se 3-4 muaj. Çam vjen keq, e u thotë drejt, vjen keq, por shumë ka me qenë problem. Por ta janë gjana si datnolli. Mas të kishë nëllë ndryshimin këta zgjedhje. Kishë nëllë për 1 vjet, për 2 vjet, për 3 vjet. Na ishtë dash marë një moment ta njërës janë pushtet e 30 vjet duan mu të rapi pushtetin. Edhe një gjatë që kishë informat shumë e rëndësishme për opinionin e Kosovës. Mas të kishë ra Gjukanovićin ta zgjedhje. Zgjedhje tjera ta partit cilat të shviqyni prosëpe kishin pas mazhrancën absolut. Kishin pas nevoj as për kur, as për partit tjera. Pra, ma se shikoni atë negativ, pa shikoni pozitiv. Se ishe nëllë, ishe vazhdu, pushteti ti, edhe rritja a gjithës, për shkak politikës, cili ka ba, Gjukanovici ta në ato kishin rrit, edhe kishin marë pushtetin vetë. Unë edhe ishte shumë keq në parë dhe pushtetin vetë. Pra, ma mirish me qëtë edhe mi kontrol, edhe me 4 deputet, edhe demokrat me 10 deputet, se ata marë situatë një marë pushtetin vetë. Personalisht, në qovë se po mpyt personalisht, asnjë lloj simpatie se kam për Gjukanovićin dhe për asnjë politikan, por po para shtrejt pyetje dhe po e kuptoj që i ke për opinionin. Kosovë ka simpati, edhe nuk kam askur gja kundër, mendimin e gjithkuj e respektoj. A ka mundësi bashkëpunimi me partitë shqiptare të tjera atje, zoti Abazović, në projektin për qeverinë ardhshme? Absolutisht, pa unë i kam ftu natë kur e kena fitu, edhe para edhe në tubimet e jonë para zgjedhjore, kam thanë se në qeverinë ekspertet duhen gjithsesi mu gjetë partit pakitë. Të urdhnojnë, dora jeme i shështrimun. Ata për mu kanë thanë çdo gjatë keqe. Unë e për ta nuk tham kur gjatë keqe. Vinë, të urdhnojnë, sa më ta kenë mu edhe sa ish influenca jeme, janë masë e mishë të ardhur. Tanë partit pakicet, edhe shqiptarët edhe boshtë. Vinë, të urdhnojnë, e i shteti tanë e po shtetë nuk mundet me bakë. Të urdhnojnë, tanë të mundohen e mirë. E i shtetë, një që ka përtan tjetër, kam pas komunikim me ta, ma kanë uru, të në folë, une me disa prej ty të jam edhe shumë mirë, dhe të urdhnojnë, unë kam shumë ndrimin e jonë. Të urdhnojnë, qeveri, ka nevoj me la politikant me hyrë, nuk ka nevoj me ata si janë korruptumon, mu integru atë, por ata, atë janë si të bitë, të në partitave, janë punën me një kontribut në qeveri të rejnë, politikat të reja, nërmojnë si pasi, janë se masë të kishtë të. A keni nëjë përgjigje, qoftë jo formale për këtë çfarë ju keni ofruar? Nuk kam pas përgjigje formale, pasi që takimet i kena vendosë të i bamë në gjatë vikendit edhe gjatë javës të ashme, pasi që ka qenë kja një nërmuj shumë e madhe, edhe besojnë se gjatë javës të ashme kena me pas një situatë ma të qarta janë të gatshëm të marrin pjesa po ja.
Kam edhe 3 çështje që dua t'i trajtoj me ju, zoti Abazović. E para, rolin e kishës ortodokse serbe në këtë çfarë ndodhi këtë vikend në Maltezi. Sa ka qenë roli, sepse e dim problemet, e dim debatet që kanë qenë. Roli ka qenë shumë i madh, por tanë atë pse ata e kanë rritë atë rol, tanë fajin e ka pushteti Gjukanović. Ata pas një farë nevoje, kanë pru ligjin për kishë në dhjetor 2019. Pas një farë nevoje, bi ati moment ka fillu njerëz me dalë në rrugë, me protestu, ka fillu mu farcu kisha, ka fillu, me thanë, unë dikush i patesh një adresu Britanit apo Juve apo dikuj tjetër, vetë pa as një farë nevoje. Edhe ligji cili është jo kushtetus. Une nuk i dalë zat kishës, jam me pas një ligj evropian, a i qëndrimi partisë teme me pas ligj evropian, edhe çdo bashkësi fetare mi pru në njajtin nivel paralizt. Ata gja me këtë ligj nuk e kanë pa, edhe tesh normalisht se isha masurisht ka hy shatë ndërtyne. Pra, e synimi është që të ndryshohet ligji, apo? Synimi është të ndryshohet ligji ndryshohet në vetëm tre artikull, 62, 63 dhe 64, cilat për mendim tem janë jo kushtetues. Dhe me thanë, atë që ka pas kisha katolike si propozim, a i ka qenë propozimi perfekt, mas me pas ligj, cili mundet mi regjistru, edhe cili mundet mi nap tanë drejtat e bashkimeve fetare, por jam e hynë çështje pronave. E çështjen e pronave mi rregullune për ligj tjetër. Aja ka qenë për mendim një propozim atëherë në dhjetor kishës katolike, cili ka qenë fare në rregull. Ai ishte mirë edhe për bashkinë islame. Kanë të njerëz pronat ja kanë lanë kishës apo xhamis nuk kanë dashur me lanë shtetit. Shtet kur s'ka pas besë, as para 100 vjetëve as tash. Zoti Abazović, cilat janë raportet e juaja me Prishtinën dhe Tiranën zyrtare? Sepse deri më tash nuk është që kam parë që ke pas takime qoftë me zyrtar në Kosovë. Nuk po them që s'ke pas, nuk është që janë parë ato. Për cili është raporti juaj me Tiranën dhe Prishtinën zyrtare? Nuk kam pas takime zyrtare, por kam pas shumë takime jo formale me miqtë e mi në Prishtinë dhe në Kosovë. Disa prej tyne, s'ma them shumë, por disa prej tyne cilat janë politikan transishëm, më kanë thirrë me më uru fitoren edhe falimderit edhe unë jam mirë njohës. Kam folë edhe me ish kryeministrat e Kosovës, nuk ka lidhje me cilat, dhe me thanë, shumë jam i kënaqur, besojnë, unë jam pak i ri në politik, mendoj se jam i gatshëm për një bashkëpunim të mirë, nëse ka me pas, si më thonë, vullnet në anë tjetër, nëse s'ka me pas, njësej nuk e marrë gjatë brenda, si më thonë, apërzepës, nuk jam dikush pa banë të diçka një farpanike, por mendoj se duhena me kriju vlera treja, mendoj se duhena me dalë një stereotipe, nuk duhet mami shiku shqiptar për të zi vetëm në për parti nacionale, që ka arrit një shqiptar me qenë kryetari një parti qytetare. Nuk e shaf vejdin inferior dhe i kërkujnë malzi, ja se e ngriz vejdin. Unë kam qef me pas me qenë njerëz të njajtë, me qenë temas me jetu në geto. Nuk me jetu në geto, nuk shaf vejdin geto. Kam qef me jetu në geto. Pa marë parasysh si jena pakic. Jena pakic mundën në napë tribut gjithë të cilin respekt. Edhe kam qef me këtju raport të sa më atë mira edhe me njështë prej politikës Kosovës edhe me njështë prej politikës Shqipërisë. Kush këtë gja e ka qef, dona jeme i shështrimon, kush me të tjetër se ka problema e ishtë njëse gjallit ime edhe unë gjithë çdo kujt i uroj sukses. Kur do që të bëhet qeveria, në qoftë se bëhet sipas projektit tuaj dhe në qoftë se do të jeni në pushtet, zoti Abazović, një debat që na ka përcjellë dhe na ka shkaktuar goxha probleme në Kosovë, ka qenë çështja e demarkacionit me Malnezi. Nuk di nëse këtë e keni prioritet për ta trajtuar, sepse ka shumë çështje që këtu thuhet që janë të pazgjidhura. Vërtetisht, më bjen mend ajo gjë dhe më bjen mend se Hashim Taçi ka ardhur mi nënshkruan në shtundën mbrama një marrëveshje me Vujanovicin më të kohë brenda natë. Nëse mundeni mi shikun në Twitter, mundeni e di aja ka anull brenda natë para zgjedhjeve, ju keni pas disa zgjedhje, keni pas disa proteste, nuk jam i sigurt, pa e di se aja ka qenë problematike. Une kam disa informacione, nuk mund të shmi hapë, nuk mund të hapë se duhet pak kohë, janë bat një marrëveshje një gjuhë shqipë, një gjuhë malezeze, një gjuhë engleze, dhe atë tre versione janë pak ndryshe.
Edhe të shkruan se versionin në gjuhë angleze ka me qenë relevant nëse diçka unë e kam kërku për atëherë presidenti i shtetit Vujanovicit me manapat letura nuk ka pas qef në manap në parlament, pra nuk jam i sigur se çka ka ndodhur, por këtë moment aja nuk është prioritate. Unë mendoj se ne duhena me kriju marrëdhënie sa më të mira edhe duhena me çu tensione brenda të shtetit. Aja është gjatë prioritate. Kanë pyetje të cilat janë ekzistuese duhet në një atmosferë demokratike me provumi mi Edhe dy çështje tjera, mos ju marr më shumë kohë. Jemi si shqiptarë të prirur që të kritikojmë shumë gjëra shumë, po si ndodhi që në një shtet me 600.000 banor, me një komunë si Ulqinin që janë shumicë shqiptare, të mos jenë shqiptarët ata që menaxhojnë atë komunë, po të tjerët? Vetë një shqiptar prej partive shqiptare, ata kanë shumicën, nuk guxojnë me hyrë në pushtet pa DPS. Edhe ma vonë në fund e ka Dritani fajin, ke ish parkov dhe rekord. Po ju, e ndjeni vetën shqiptar, zoti Abazović? Si së të një vejdi më zotni, pas se çfarë pyetje ish kja? Çfarë pyetje unë nuk e kuptoj. Po më thoni pyet një shqiptarët, po ju pyet edhe ju një shqiptar. Shqiptarët prej partive nacionale, da me thanë, në komunën e Ulqinit, shumicën e kanë me deputet, prej 33 deputetet. 18 janë prej partive shqiptare, 17 ishtë shumica, edhe ata s'mundën mi ba shumica. Kjo për shkak të Gjukanovićit? A ka logjik, da me thane, ka i shumicën, me dur, me numra, edhe nuk mundën mi ba shumica. Interesante kjo. A ishtë normale, për mu personalisht nuk ishtë. Për shkak që s'mu duk normali ju pyeta, zoti Abazović. Politik autonome. Ata nuk janë vendimmarrës. Ta nuk e kanë politikën cilën mundën vetë me pru vendimet. Vendimet e tyne kryesore deri tash i ka pru DPS-ja Gjukanović. Edhe kryetarët e atyne partive janë njerëz cilat janë të integruar korrupsion malzi. Një atë nuk mundën me pru vendime. Dritani mundet me pru vendime, edhe mundën me pas presione, edhe mundën mi thy se mundet edhe me vendosë. Dhe s'mundën me vendosë. Një ishtë dallimi. Ja nuk ka të baj me votus të tyre. Nuk ka të baj me njerëz cilat votojnë, për shkak se mendojnë se ajo është përfaqësimi më i mirë. Ajo është ka parë kujdes për leadership. Zoti Abazović, ne gazetarët nganjëherë ngrisim edhe hipoteza kur gjërat nuk janë krejtësisht të sqaruara. Nëse nesër do të jeni kryeministër i Malit Zi, cilin shtet do ta vizitoni të parin? Kjo është pyetje në cilën nuk mund me na përgjigje se ishtë shumë hipotetike. Nuk besoj se ditësh nuk mund me thanë se unë mendoj se nëse bahem edhe ditësh, a tham hipotetike se s'kam qef mi ngrit vedin. Nëse bahem kryeministër i pari shtet cili do të vizitohet ka me qenë shtetet e bashkuara të. Ai ka me qenë. Në agjendë për vizita me siguri shumë prioritare ka me qenë tanë shtetet në. Zoti Abazović, faleminderit shumë për gatishmërinë që të bisedojmë bashkë për shumë gjëra. Faleminderit edhe juve dhe përshëndetje e madhe nga Mali Zi edhe jeni gjithmonë mirë se ardhur dhe gëzohem si kam pas mundësi. Shpresojmë që vitin tjetër të mos jemi me pandeminë dhe mund ta vizitojmë Bregdetin e bukur të Ulqinit. Si mjetë kena kalu keq, pa ju kena kalu shumë keq, por besoj se kja ka me qenë se e kalu mune edhe se viti tjetër keni marrë pasërisht. Faleminderit shumë, shëndet. Faleminderit edhe juve. Faleminderit, mirupafshim. Miq nderuar, faleminderit edhe juve që na ndoqët. Ishte pra kjo një intervistë ekskluzive me zotin Dritan Abazović, i cili është njeriu me çelësin në dorë për ta formuar qeverinë e re të Malit të Zi. E pam se çfarë tha edhe për Kosovën edhe për Shqipërinë, edhe për Gjukanovićin. Betejë e tij e madhe, siç e tha edhe vet, është heqja prej pushteti e Gjukanovićit. Unë ju falenderoj për vëmendje. Forca Kosova sonte do të luajë kundër Moldavisë në Parma të Italisë. Shpresojmë në një fitore, shihemi nesër bashkë. Mirupafshim.